Intervista e ditës në Radio Ngjallja. Miq të Radios Ngjallja, përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin Intervista e ditës. Sot në studio me mua është Arda Gjermeni, mjeke pediatre. Me Ardën sot do të flasim në lidhje me alergjitë tek fëmijët. Arda, faleminderit që je pjesë e intervistës së ditës. Ju falenderoj për ftesën. Arda, çfarë janë alergjitë tek fëmijët? Alergjia është një problem i sistemit imunitar. Shumica e reaksioneve alergjike ndodhin kur sistemi imunitar reagon ndaj një alarmi. Në shumicën e rasteve kemi atë që themi një alarm të rrem. Normalisht organizmi jon ka metodat e veta për të mbrojtur nga substancat e dëmshme ose ato që ndodhen në mjedis, pra mund të themi gjëra që mund të na dëmtojnë, por në rastin e reaksioneve alergjike edhe një stimul i cili mund të jetë jo dëmtues mund të perceptohet nga organizmi sikur është i dëmshëm. Dhe në këtë moment organizmi reagon dhe shkakton ato që quhen alergji. Plasim për stimujt jo të dëmshëm, ku përfshihen për shembull polenet, kikirikët, substancat të caktuar që mund të kemë, për shembull vezët, do të thonë gjëra të kësaj natyre që neve në jetën e përditshme, jo vetëm që nuk na bëjnë dëm, por që mund t'i konsumojmë ose mund të bijem në kontakt vazhdimisht edhe nuk ka asnjë lloj reagimi. Sepse normalisht organizmi reagon ndaj gjërave të dëmshme, ku këtu mund të fusin viruset, bakteret, parazitët, pra ato që ne na e dëmtojnë organizmin. Alergji, trupi nuk i njeh stimujt, pra nuk i diferencon dot nëse diçka është apo s'është e padëmshme dhe gabimisht sulmon në thonjza diçka që ne nuk na bën asgjë, duke bërë që të kemi reaksione dhe pasoja në organizëm. Arda, cilat janë simptomat e alergjisë dhe çfarë i shkakton alergjit? Atëherë, për të përcaktuar se cilat janë simptomat dhe shkaktarët më të shpesh, shkurtimisht unë doa të përmend vetëm diçka. Alergenët janë ato që ne i quajmë si substanca të huaja, duke qenë se këtë fjalë mund ta përmendim disa herë gjatë intervistës sonë. Pra çdo substancë huaj që bie në kontakt me organizmin që në fakt është e padëmshme, por organizmi e percepton si të dëmshme dhe vepron ose reagon ndaj tij me një reaksion, quhet alergen. Alergenët mund të jenë të ndryshëm, mund të jenë alergen të cilët ne i marrim nëpërmjet frymarrjes, pra nëpërmjet ndodhe në ajrin ku ne marim frymë, mund të jenë alergen të cilët mund t'i marim nëpërmjet kontaktit që mund të kemi gjatë prekjes, pra nëpërmjet lëkurës, dhe alergen të cilët mund t'i marim nëpërmjet ushqimit. Përgjithsisht, simptomat alergjike shkaktohen në inde të cilat janë më të pasura me, në thonjza, sistemi imunitar ose me mjete mbrojse, për shembull syri, hunda, pjesa e gojës, mukoza e stomakut, në njerë sinuset. Shumë shpesh mushkëria janë ato organe të cilat mund të preken më shumë nga alergjia ose mund të reagojnë më fort. Reaksionet alergjike mund të ndodhin gjithandej në trup, përgjithsisht janë këto vendet që përmenda më shumë. Falë më pas edhe lëkurën, se siç e përmenda ndonjëherë dhe kur prekim diçka ne mund na shkaktoj reaksion alergjik, por përgjithsisht janë alergenët të cilët neve ose i marrim me anë të frymarrjes ose me anë të gëlltitjes, pra që prekin ose sistemin ton respirator ose traktin gastrointestinal. Përgjithsisht simptomat variojnë, janë ciklike në alergji të cilat mund të ndodhin, për shembull nga polenet, nga plurat, nga buburrecat e shtëpisë ose nga substancat, nga ca të tjera të cilat çlirohen në ajër. Këto raste ne mund të kemi për shembull skuqe ose irritim të syve, lotim të shprehur, mund të kemi një gjendje rrufe e cila duket sikur po zgjat, shumë të shtima, hund të bllokuara me sekrecione të ujshme. Mund të kemi koll e cila përgjithsisht agravohet ose rëndohet në moment që neve bijem në kontakt me alergenin ose gjatë periudhave që mund të kemi më shumë polen në ajër për shembull. Mund të kemi dhimbje barku, mund të kemi skuqet lëkurës, mund të kemi diarre, të vjella, këto përgjithsisht janë simptoma gastrointestinale që vijnë nga alergenët ushqimor. Pra kur njerëzit bien në kontakt me një ushqim të caktuar që atyre i bën alergji. Shumë e rëndësishme është pjesa e sistemit respirator. Një fëmijë që bie në kontakt me një alergen që i shkakton një koll të fortë mund ta pengojë seriozisht në frymarrje, sepse reaksionet që ndodhin aty na bën edhe ngushtimin e rrugëve të frymarrjes ose atë që ne i themi bronkokonstriksion. Edhe kjo bën që mos t'i vëjmë mjaftueshëm ajër në mushkëri, fëmia mund të ketë një koll shumë të rënd, të fortë, ndonjëherë le themi
një kosti si të leurën e qenit, sidomos kur është e pjesa e rrugëve të sipër me respiratore, mund të zgjohet natën nga një koll e fortë, duket sikur mezi merr frymë, mezi mbushet me frymë. Këto janë raste kur alergjia është goxha e përparuar, mund t'i lënë e pamjekuar ose mia nuk i ka marrë mjekimet në mënyrën e duhur për gjatë trajtimit të tij. Dhe është e rëndësishme që për të gjithë të gjuesit tanë të njohim një reakcion alergjik të fuqishëm që mund të jetë potencialisht jetë kërcënues. Ka njerëz që mund të kenë reaksione nga bleta, për shembull, dhe pickimi i bletës mund të shkaktojë një reaksion shumë të fuqishëm. Ka njerëz që alergjitë e tjera mund të shkaktojnë këtë reaksion të fuqishëm, ky njihet si anafilaksi. Është një reaksion i cili zhvillohet shumë shpejt, fëmia, por qoftë edhe i rrituri, ndodhen në kushte kur përballen me një sulm shumë të madh nga organizmi ndaj këtij alergjeni që kanë, mund të shkaktojë probleme shumë të mëdha në frymarrje, një koll të madhe që nuk mbushet dot me frymë të vjella dhe diarre shumë të forta, mund të shkojë deri aty sa të kemi ulje të tensionit të gjakut, si pasojë zgjerimit e enëve të gjakut që ndodh nga reaksioni. Edhe humbje të koshiencës, por edhe vdekje, duhet njohur gjithmonë një fëmijë që ka natyrë alergjike në moment që i fillon një koll shumë e fortë që duket sikur nuk po qetësohet dhe pavarësisht mjekimit nuk po stabilizohet, duhet çuar gjithmonë për ndihmë direkte të specializuar. Prindërit që kanë fëmijë alergjik janë të informuar edhe përgjithsisht që në momentet që i fillojnë simptomat i japin edhe mjekimin që ata kanë. Në raste kur neve ndodhemi në rrugë dhe duket sikur dikush, për shembull, që shojmë që mund ndoshta mund ta ketë pickuar diçka edhe ai fillon të ketë një koll edhe duket sikur nuk merr dot frymë ndonjëherë, duket sikur ikën dhe zëri, se ndodh ajo që ne quajmë angioedem, është një entje në thonjza e laringut derisa mbyllet fare dhe ajri nuk futet dot fare në mushkëri. Këto janë situata jetë kërcënuese që është mirë që të gjithë e dimë nëse përballemi, të paktën të njoftojmë urgjencën ose të mundohemi të japim ndihmën e parë në ato kushte që mund të jemi. Alergenat më të shpesh tek fëmijët përgjithsisht janë alergenët që vijnë nga pemët, nga barërat, nga polenet, nga plurat e ndryshme, nga pjesëzat e plurit të shtëpisë që njihen ndryshe. Mund të jenë mbetjet e kafshëve, lëkura e kafshëve, urina e kafshëve, fëmijët mund të bien në kontakt me ato. Mund të jenë ushqime të ndryshme që shkaktojnë alergjitë gastrointestinale. Duke futur këtu të gjitha llojet e ushqimeve, më të shpeshta janë drurët, arrorët, këto kikirikat, lajthit, bajamet. Përgjithsisht janë këto, mund të themi kikirikat janë më të shpeshtat, kurse frutat të tilla të thata që rriten në pemë, siç mund të jetë arra, bajami, janë për shembull lajthia, mund të jenë disi më pak të shprehura. Në Amerikë për shembull alergjia nga kikirikët është shumë e përhapur. Çdo lloj ndjes ushqimi mund të shkaktojë alergji, po ashtu dhe medikamentet. Është shumë e njohur alergjia që është ndaj penicilinës, pothuajse shumica e njerëzve mund të kenë hasur ose kenë dëgjuar që mund të ketë alergji ndaj penicilinës dikush në familjen e tyre. Është mirë që në momentin që paraqitemi për konsult, sidomos tek mjeku para se të marrim një mjekim, gjithmonë t'i theksojmë alergjitë që mund të kemi, që mos të kemi asnjë lloj ndërveprimi. Është lëkurërat e ndryshme të kafshëve, pastaj çdo gjë që ne mund të preki mund të shkaktojë alergji, ajo varet nga sistemi imunitar. Un po përmend më të shpeshtët edhe thumbimi i bletës, domethënë, që njihet. Pra medikamentet, ushqimet, thumbi i bletës, plurat e shtëpisë, buburrecat mund të shkaktojnë, mint mund të shkaktojnë gjithashtu, edhe sidomos polenet, pemët, barërat, këto janë më të shpeshtat. Arda, cilët fëmijë janë më të rrezikuar? Në fakt, alergjit mund të prekin këdo, përgjithsisht alergjia nuk është se përcakton në qoftë se ka ndonjë mosh ose gjini ose racë të caktuar të cilët mund të jenë, mund të kenë prevalencën më të shprehur, pra alergjia mund të shprehë këdo, është individuale, është reagim jo normal ndaj organizmit, ndaj një stimulit të padëmshëm. Përgjithsisht është parë që mund të ketë një lidhje gjenetike ndërmjet personave të cilët kanë të tjerë familjar me alergji. Pra këta ka një risk të lartë, më të lartë se pjesa tjetër e popullsisë për të zhvilluar alergji, por kjo nuk është konkluduese, do me thënë ka shumë faktor të tjerë që ndikojnë, mendohet që ekziston përveç këtyre gjithë faktorve tjerë edhe një bazë gjenetike, betet për të determinuar edhe për të parë se si mund të veprojnë mekanizmat të ndryshëm në këtë drejtim. Dhe në fund të intervistës, Arda, si diagnostikohen dhe si mjekohen alergjit?
Gjithmonë diagnostikimi i alergjisë bëhet nga një personel mjekësor i kualifikuar pas ekzaminimit që i bëjmë paraprakisht fëmijës. Ka disa metoda të diagnostikimit të alergjive. Përgjithsisht është metoda e alergjisë testimit nëpërmjet lëkurës. Në këto raste ajo që neve bëjmë është që me anë të një gjilpëre në thonjza shumë të vogël, bëjmë disa shpime shumë të vogla në lëkurë, duke vendosur aty lloje të ndryshme alergenësh. Pra mund të vendosim përmbajtje të caktuar të një kikirike, të një pluri, të një të thumbit të bletës, gjëra të tilla domethënë. Në momentin që ne e shpojmë lëkurën, aty normalisht organizmi reagon edhe krijon një si tip zone të kuqe të ngritur, rrumbullakët pak a shumë si pull. Por në rast se kemi një reaksion alergjik, diametri do të rritet, domethënë sa më e fortë jetë reaksioni alergjik, aq më e zmadhuar është kjo pulla që kemi në lëkurë. Dhe matet diametri bëhen pastaj përcaktimet e nevojshme për të parë ndaj kujt, ndaj çfarë substance fëmia është potencialisht sensitiv ose alergjik. Pastaj kemi edhe testime që bëhen nëpërmjet gjakut. Në këtë rast matet sasia e IgE-s. IgE-ja është një antitrup, është shumë i rëndësishëm, është ajo që ne kemi në organizmin tonë për të luftuar alergenin. Në fëmijët alergjik, niveli i IgE-s normalisht është shumë i rritur. Përgjithsisht mund të përdoret pothuajse për të gjitha llojet e alergjive, më shumë përdoret për alergjitë rënda që mund të ndodhin kohët e fundit, që i kanë ndodhur fëmijës për shembull kohët e fundit. Por duhet të gjithmonë interpretimi nga një personel shëndetësor për të parë se si lidhet edhe me historikun e sëmundjes, sepse jo çdo gjë është përcaktuese dhe na duhet të gjithë klinika. Këto janë përgjithsisht testet që përdoren, ka dhe testet të tjera të cilët mund të njihet si ndryshe si testi alergjisë ose testi sfidus, testi që jepet një alergen nga goja, bëhet në supervizimin e një mjeku gjithmonë, për në rast se ne do të kemi një alergji të fortë jetë, do me thënë e menaxhueshme dhe fëmia mos të ketë asnjë lloj pasoje, alergeni vendoset në mënyrë të tillë që ose të gëlltitet ose të inspirohet, pra të kërkohet që fëmia të marrë frymë edhe në një mjedis ku është i vendosur edhe alergeni për të parë se si do të jetë reagimi. Përgjithsisht kjo përdoret për të gjitha llojet, por që varet, pra varet nga klinika e fëmijës, nga simptomat që ka, varet se çfarë lloj alergeni, se çfarë mund të dyshojmë, se alergenët ushqimor përgjithsisht prindrit i vënë edhe vet. Nëse fëmijët për shembull që kanë alergji se dhe kivi dhe banania zakonisht japin alergji nga një fruti të caktuar, e sheh që fëmia pasi e konsumon ka dhimbje barku, fryrje barku, ka diarre, ndonjëherë të vjella, është i lodhur, duket sikur mund t'i kruhet edhe lëkura, kështu që përgjithsisht jemi pak të orientuar. Ose alergjitë që vijnë për shembull nga polenet, nga bardhërat, nga pemët, janë më shumë të acaruara në periudhën kur ndodhi dhe pjalmimi i këtyre bimëve. Pra, gjatë pranverës ose 6 vjeçtës mund të duket sikur fëmia është më e rënduar dhe thotë që sa fillon të ndryshojë moti, direkt fëmijës tim i bllokohen hundët, fillon loton, ka shumë të shtima. Dhe kjo në një farë mënyrë edhe mjeku në ndihmon, në orienton se çfarë natyre mund të ketë alergeni. Për sa i përket mjekimit, është shumë e rëndësishme që të shohim gjithë klinikën, të kemi përcaktuar pak a shumë se cili mund të jetë alergeni që do ta shkaktojë dhe ka disa mënyra për të trajtuar. Mënyra e parë që është më efektive është shmangja e alergenit. Domethënë mos bjerë në kontakt me atë që të shkakton alergji. Kjo është e lehtë në thonjza për alergjitë ushqimore, kur fëmijët nuk kanë alergji të komplikuara dhe të kombinuara, se përgjithsisht alergjitë ushqimore kanë të keqen që kombinohen, domethënë nuk është alergjik vetëm ndaj një ushqimi, mund të jetë alergjik ndaj shumë ushqimeve. Në këtë rast e këshillohet heqja nga dieta, mos konsumimi fare i atyre ushqimeve. Është më e vështirë për alergjente e ajrit, për polenet, për shembull ose plurat, sepse sado nuk mund të rrijë gjithkohës i izoluar, por rekomandohet që gjatë periudhave që dihet që mund të acarohet kur ndodhet edhe pjalmimi i bimëve, nëse fëmia do dalë jashtë në ambiente të hapura, të mbajë një maskë ose të mundohet të shmangë ato zona ku dihet, domethënë që ka shumë pemë ose shumë bimë që mund t'ia shkaktojnë atë lloj alergjie. Mirë është që shtëpi të jetë në të ajrosura, që ajri i kondicionuar të përdoret. Në këtë rast nuk këshillohet hapja e dritareve, sepse mund na fusi brenda në ambientin ku fëmia jeton alergeni. Në këtë rast këshillohet ajri i kondicionuar për shkak të gjatë periudhave që mund të kemi më të pranishëm alergenin. Gjithmonë duhet të kemi kujdes, domethënë me pjesën e higjienës dhe pastaj në raste shikojmë që pavarësisht këtyre masave fëmia nuk po stabilizohet, ne fillojmë trajtimin, ka disa linja trajtimi. Përgjithsisht për alergjitë e lehta mund të bëhet edhe trajtimi nga
pediatrit e familjes në rastin konkret, për shembull ne shohim fëmijë në klinik, të cilët mund të jenë në fazat e para ose të kenë simptoma shumë të lehta, mund të përdorim një spray hundësh ose një solucion me pika për syt, mund të përdorim shërup të ndryshme antihistaminik, deri këtu mund të ndihmojë edhe mjeku i familjes, pediatri i familjes në rastet e alergjive të komplikuara që është përfshirë mushkëria, që fëmia duket sikur ka zhvilluar atë që ne i themi bronkit alergjik, kërkohet një bashkëpunim ndërmjet pediatrit të familjes edhe mjekut pediatër specialist pneumolog alergolog që vendos pastaj nëse ka nevojë për shtesa në terapi. Gjithmonë varet nga rëndesa, nga situata klinike e fëmijës, nga historia e tij shëndetësore, por shumë e rëndësishme është paraqitja që ka fëmia në klinik dhe normalisht dhe prindërve i këshillohet që në periudha të caktuara të marrin mjekim në thonjza pak më të fort, pra të kemi 2-3 medikamente të kombinuara dhe në periudhat e qetësisë e mbajmë vetëm me një ose dy medikamente. Mjafton që fëmia të jetë stabil gjatë gjithë kohës. Arda, unë të falenderoj që ishe pjesë e emisionit intervista e ditës. Ju faleminderit. Miqtë e Radios Ngjallja, do të dëgjohemi në intervistën e radës. Qëndroni me programin e Radios Ngjallja. Dëgjuat intervista e ditës në Radio Ngjallja.